Plot emocione u mbyll edhe nata e tretë e spektaklit Gjeniu i Madh, mbrëmjen e seancës në ekranin e Vision Plus. Gjashtë konkurentët e fundit të këtij edicioni u prezantuan përpara publikut dhe jurisë. Në nethet e skenës, talentet e Gjeniut interpretuan disa prej këngëve më të njohura, shqiptare e jo vetëm. Unë jetoj jashtë Shqipërisë dhe djali im është shumë i apasionuar pas emisioneve shqiptare dhe kemi gjitha emisionit i ndjekim. Dhe që ai shty sa i dëgjoj, mami po bëhet Gjeniu i Madh, duke më parë mua se shpesh herë shija Gjeniu në vogël. Mami pse nuk shkon dhe ti të marrësh pjesë? Dhe kjo ka qenë ajo iniciativa domethënë që u bë. Kam kënduar me një vajzë që sonte ishte surprizë për mua, Alma Subashi. Kemi kënduar që të vogla, dhe në klasë të 8, pastaj më hopi rrugë Alma në Tiranë, unë në Korçë mbeta dhe çdo gjë mbaroi. Akoma po dridhen nga emocionet, janë shumë emocionuar. Ishte diçka shumë e bukur, e pa imagjinueshme. Pas 30 vjetëve, është era parë që unë jam pjesëmarrje në këtë emision kaq të madh, Gjeniu i Madh, dhe në këtë skenë kaq të mrekullueshme. Ndonë se me profesionet të ndryshme, kjo nuk i pengon konkurentët të ndjekin ëndrrën e tyre për muzikën. Unë kam kënduar, vi nga një qytet i vogël, nga Policani. Kam kënduar atje me stradën e qytetit, me një stradën amatore, pasaj ju aktivizuam me dasmat, me... Dhe ngeli diçka në sirta, për një skenë flas, për një skenë të madhe si punë e kësaj. Drejtimi jetës, jo emigrimi, jo përkushtimi ndaj familjes, rritje e fëmijëve, më largoi nga rruga e bukur e këngës, por asnjëherë është vonë. Lumturia gat me fillestare. Nata e tretë solli edhe prezantimin e plot të 16 pjesëmarrësve të Gjeniut. Por gara e vërtet nis nga kjo javë, ku konkurentëve do t'ju duhet të sfidojnë njëri tjetrin përpara jurisë për të prekur finalen e madhe.